Pullës postare, vaksinohu, shpëto jetë. Ushtruesja e detyrës kryeshefës së postës së Kosovës, Fakete Kadiu, tha se ky projekt ka për qëllim vetëdijsimin e qytetarëve dhe mbrojtjen e popullatës së Kosovës nga COVID-19. Zëvendësministri i Shëndetësisë Arsim Berisha tha se vaksinimi është arma e vetme për të mposhtur pandeminë. Ai tha se 12.300 vaksina janë administruar tek nënat 7 zëna dhe ato gjithdhënëse.